shans. U bë e njohur nga publiku suedez me rolin Roxana në një nga filmat më të ndjekur pak vite më parë, por Fortesa Hoti ka ecur me hapa të sigurt në karrierën e saj në kinematografi. Ajo është një aktore e re e suksesshme në Suedi dhe e përtej saj në Europë, ndërsa rrëfen për Alpse, momentet e para që u përfshi në këtë fushë dhe deri më sot, ku u spikat në disa role, në seriale në Suedi, por edhe në Kosovë. Fortesa Hoti veçon dy role të spikatura në karrierën e saj, Roxanën suedeze dhe Teutën shqiptare në filmin Në tokë të huaj. Shkallët e suksesit në kinematografi i ka ngjitur fal vullnetit dhe pasionit, por edhe dashurisë që ka për këtë profesion. Sot, Fortesa Hoti ka në projektet e saj shfaqjen e saj, edhe në një tjetër fushë, të dashur për të, ato të teatrit. Atë e përshëndet e Fortesa, faleminderit që pranuat jepit një intervistë për televizionin Alpse. Tash me jeni aktore e afirmuar, si kujtoni fillesat tuaj në kinematografi? Faleminderit që më keni ftu për këtë intervistë. Eksperienca e ime e parë për aktrim ka qenë kur unë kam 16 vjeçare, unë kam duke studiuar në shkollën e mesme. Një shoqe më ka thënë, a mundesh me ardhur me mua në audicion, e nuk e di ku është ky vend. Edhe tha, ti e din të në vendet të Gëtëburgët, lutë na hajde me mu. Tha, shani, do të vi me ty, edhe e kemi bërë këta audicion, por rolin ma kanë dhënë mua. U kanë një rol pak i vogël, por u kanë knasi se kë film Qabela është për rinit Suedis që luajnë në futbol në Gutja Cup. Po nuk është vetëm të Suedis, po edhe kërit internacionale, edhe u kanë projekt shumë i madhë. Po, ka kalu dy vite dërisa e ku marë guzim për me lypë për shkollat të aktrimit, edhe vendosa thash nëse me kanë thanë se munda me lujtë atë shmirë, thash se do të provoj për shkollë të aktrimit, hina në internet, lypa shkollë, ama bashkë në atë moment duke lypur për shkollë, ku ka në një audicion të tjetër për një serial, të sojdis. Edhe qova lutjen, edhe jemi ka ma shumë se 2000 konkurenca, edhe fitova edhe një atë rolat ato. Cilat e në rolet që ju i keni luetur dhe i keni më për zemër? Janë dy role në fakt, që i kam për zemër ma shumë të. Oshtë njëna se në të audicion që pata që lutjen që thiret Roxana. Edhe Roxanën e kom ndeshtë shumë, se edhe kemi punu në atë projektën 2 vite, edhe ju në kanë ma shumë se 180 epizoda, e me këtë rol kom ju mësu shumë. Po e kam edhe një tjetër rol ku e kom pas Amnin Tuta, edhe kena lujt edhe në Suedi edhe në Kosovë në një film kosovare suedeze që thirjet në tokë të huaj. Me këtë rolë kemi kalu shumë mirë edhe më ka pëlqy. Ky është i vetmi film shqiptar që ke marrë pjesë apo ka dhe të tjere? Do më thënë, përse përket serialeve, përse përket shumë aktivizimeve tjera? Jo, kë film është në tokë të huaj, që si të tash, po këmë marrë pjesë edhe në seriale në Kafënia Jonë edhe këmë marrë pjesë në shumë reklame. Maj madhja ka në reklame për IPCO. A të regu një eksperiencë që ty kujtohet, nga të gjithdo loj një eksperiencë që ty të ka ngellë mëndje, qofte e bukur apo e hidhur? Qëtash për momentin që përmaja për këtë pytje, më doke se eksperiencëa me në kafënia jo nuk kanë shumë interesant. Në mes me familje këna pasë disa herë, dhe kërën ka ardhë kja mundësi, e më e menë se herën e parë kërë këna taku këta aktorët u kanë shumë emocionale për mu. A keni një projekt të ardhme? Par dje, në fakt që e kina kry një gjerim si polic, është një projekt shumë serios, edhe do ditë me parë jëmë këmë lujtë si basketboliste, në një film tjetër që kam u kanë në një Göteborgs Film Festival, Festivali Göteborgot. E për ndryshme me të armen, jëm hinë kuadrat teatrit, më shumë në fund se të filmit, edhe
Sot jam në një shkollë të aktrimit, edhe kena me lutë shumë në role të aktrimit. Keni marrë disa çmime për rolet që keni luajtur. A mund t'i ndani me teleshikuesit tal pse? Unë për çmime nuk kom fituar deri më tani, po jam kanë nominuar me 2 herë si aktoria më e mirë e vitit. Edhe këtë nominim u kanë shumë e rëndësishme dhe shumë e fortë se pesë aktorët që jam kanë nominuar me mua janë shumë të forta dhe shumë të njofshme. Cilin bashkëpunim, ose me cilin aktor apo regjizor në veçanti do të vlerësoje më shumë, do më thënë që ty vërtet ka ndihmuar në rolet e tua, ose në eksperiencën tënde si aktore? Në serialin Avenia 2, ato ku kom lujtë Roxana, është, kemi pasë gjithdo javë, gjithdo blok, që me thanë, një tjetër regjisor. Ama u kanë një regjisor që e thiret Richard Holm, që u kanë shumë i fort, edhe që më kanë i mungë shumë. Në një mesaj përsa i përket televizionit të parë dhe të vetëm, Shqip folës këtu në Suedi. Unë e kisha thanë përshëndetje për shikueset dhe është knasi se po e gjironi këtë rrugë time dhe të motrës time se kisha pas qef me vazhdu. Inshallah është këtë gjërim vetëm fillim për bashkëpunim edhe me pa rrugën time si aktore, edhe kisha pas dëshirë me përshëndet. Inshallah kaloni mirë. Shumë faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit gjithashtu.